Ministri i Brendshëm Samir Tahiri prezentoi projekt buxhetin për vitin 2016 në Komisionin e Ligjeve, duke e cilësuar inkurajues për institucionin që ai drejton. Shërritur kapaciteti ynë për të bërë investime në masën 60% krahasuar me planin e vitit 2015. Fondi për emergjenca civile është rritur me 25% krahasuar me një vit më parë, por relatori i buxhetit, deputeti Bashkim Fino, kërkoi më shumë fonde për këtë zë. Këto fonde që ka sot ministri i Brendshëm duhet të kishte automatikisht 61 kryetarët e bashkive të ndara, dhe të ishin atje fond emergjence, pa të drejtë të ngacmurin ata, për asgjë do gjë tjetër, dhe inshallah mos i përdorshin gjatë vitit 2016, dhe fondet e mëdha pastaj të ishte një strukturë e posaçme, për mua kështu do ishte, pranë ministrisë së Brendshme, me helikopter, me zafizim e tjeta, me specializuar, që ndërhyjte me fonde më të mëdha. Ministri i Brendshëm pranon se fatkeqësitë natyrore janë problem, por thot se në 25 vite e gjithë infrastruktura mbrojtëse është shkatëruar. Askush nuk ndërton në bot në mes të shtradit të lumit. Dhe pasaj ne jemi detyruar t'i përgjigjemi një krize që më shumë t'i është humanitare, pasaj është çështje emergjencash, sepse do shpëtojmë në gjitha rastet jetën e qytetarëve. Fonde shtesë para Komisionit të Ligjeve kërkoi edhe Ministria e Drejtësisë. Zëvendës ministri Arbeni Saraj u përqendrua kryesisht tek sistemi i burgjeve deri edhe tek veshja e gardianëve. Është për të qeshur, por policia e burgjeve shpeshherë është furnizuar me pajisje uniform nga policia e shtetit dhe situata është aq e rëndë saqë është e vështirë dhe për të identifikuar tashmë punojësi i policisë burgjeve me banorët e burgjeve. Në Komisionin e Ligjeve u diskutua edhe buxheti për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Ministrin e Pushtetit Vendor. Kryetaria e KQZ-s, Lefteri Luzi, kërkoi rreth 36 milion lekë shtesë për të përmirësuar strukturën e institucionit, por edhe për mallra e shpenzime operative. I vetmi institucion i cili ishte i kënaqur me buxhetin ishte Ministria e Pushtetit Vendor, që për vitin 2016 i janë dyfishuar fondet.